Ester, mirë, mirë, Ester. Vazhdo, vazhdo. Do më dje. Si, si, son, re. Ma sa në ti di. Që bëjmë? Ishim atë mushë atë. Po! Po! S'pëlqen dragu tim i forë. Edhe ne atë. E qa me puna që atë Sinti, Allah, që ja pranën Frederike. Dhe vin mamu, besoj. Sa da? Alba, mos e çap ka jote ajo atje. Çfarë ngjyrë është? Këtu të në. Kaft. Po ti jetë E, të bezh, janë bë kaf ata. Ata me gura që ishin, si nuse shtëpie. Si nuse fshat, që i përdoret. Më qa lidhe ka nuse fshati, nuse shtëpie. Po them, Ku dihet që është ata ajo që pëllozin ata. Të në vëlla Ja, vëlla, po sa s'përdor më fare. Që ta zhanë, Po që atë hyrën e parë ku isha në parë. Rast të vetë. Basta. Lofta. S'me ceka. I këtë mirë kanë telat e ri në fillim, kanë i zhunë shumë bukur, ka kalimin akord në akord. Ka kalimi këtë zhuar kështu shumë bukur. Oj. Feel the roll, yeah. Po bëjmë ulët o burr, bëjmë ulët. Je, e bane për Elinarën, Dagu sa bukur e kënë dhe edhe do të thonë taknim të premten. Po, Elinara? Elinara, Elinara, edhe nesër Elinara më di që është super këngëtare. Po, Esteri me zonin e dhe plak. Sot ajo apo? Wow. A ke dëgjuar? Ester, Këndoi nata aty në piano. Siguri për të fakirët. zanin e kishë shumë bukur. Po edhe ashtu. e, Pasha zotë. Si në vërtet, nuk të besohet tani që kemi thënë ne, ne profesionistët këta thonë ke zonë e bukur. Thoti gazetar, E pse, ke zonë e bukur, pse nuk e ke... S'kam pa provuar Për të fakirët do bëhet më keq. Amo, Ne s'kemi pse, ja, pse ke dashtë aty, sa... Mund të recitu. Shumë njerëz. Ma për të kënduar gjithmonë Kush më hiq mikrofon si. Edhe Po, edhe Esteri. repi i kësaj. Ajo është thjesht një pagu që e thashë e por, dhe mo. Të kënga që ke Boro, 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 Apo ke po vetë tekstin. Tekstin gjithë vet. Historinë e tekstit vet. Hajde këtë. E stilin Po, në vend që më rapira. Atë stilin jam shumë vet për eksperiment. Dani, Ama bëra gabim se a di që jo welcome back. Diva shumë vjet softa dhe të gare që ta bëj zërin e ngjyrur vetë. Edhe aty bëra Pa, këtu gabim. isha? Mos e kisha bë zërin e ngjyrur, besoj më mirë do dilte. Ka kohë që nuk Si kam duket bo. pjesa? Shumë e bukur, na voni ditë Jo, sa thosë si Shumë e bukur. Gjysmën vet, edhe gjysmën i Aty. Mike Kristi, ai Daris i Kosovës. Bëj një pjesë çiftelie, shumë e bukur. Edhe shpejtësia e zërit, primarja, këta gjitha janë origjinale, as pak s'janë prek aty. Shpejtësia është komplet origjinal. E, po ta. Bëj çik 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 shumë me dy tela çifteli. Vetja ka bë bam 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 bam. Edhe mënyra se si bëhet, vetja kam dhënë. Se ai vetëm ma përshtati tekstin. Ta bësh të çifteli me kitarë. Ai ma dha me kështu me voice, ma dha kështu normal, si poezi. Unë ja bëra bam bam bam, është le dale si dale. Shumë e bukur. Si ishte kënga? Kam qenë atje atje. Ue hide moj koj me lote Ama duhet punosh. Amon men wow Kur ishi me Edhe tope po mundohem të gjej mënyrën, Tope atë kam shumë problem me gjetë mënyrën. Po s'punove na dëgjoj normal. Ka thonë me të begat le mrapa karateja, ka thonë kështu. Kam bë tre Aja, projekte Nikol, tjera, jam pagu mirë, jam Perpali. pagu, se i kam bë Shqipëritë më të mirët, edhe një Amore. Kosovë, U zgjuan ata. shumë keq kam dalë. E, bës, a do me jap Nuk i pesë cigare ti? kushtoj vëmendje Nga të punimit. hapura që ke? Ndoshta se jam e re, Ha. të pagum jam. Ke një paketë edhe cigare, Merja pesë cigare. Nuri. Edhe pagohen mirë me katër shifra. Për mua është, ta kuptoj, është shumë Një mirë orë pesë cigare, me pas një rapper, sidomos se ti je nga Tirana. I pi unë. Me edhe me dal aq Po, Edhe në kam rast bë se me pi ti. teksin Ja kosovar. kërkova Estrit. Repin aty. është edhe i Nuk e kam gocë bërë. tjetër, edhe Ty- një ty t'jep shumë ai, e mirë, ju e e kam thash. pas emisionin atë të podcasti. Remi. Thirra Nuri. Është e vogël, do në mosh, po Mu pëlqen bish. Po. Çfarë repi? Çfarë repi? Unë nisa që të marrë edhe kurse për kanto para se të vi këtu. Se din? Ama erdha këtu tani edhe s'kam këtu si me bë kurs për kanto. Ke të fëmija këtu. E di që kam. Po më ti provoj herë pse duhet ta bën. Ti mundesh ta bësh? Kurs për kanto. Po. Si se mërzit. Edhe po flem gjë. Ah, mërzisht. Komplet shkencë në vete. Shkencë në vete. Edhe disa projekte i kam hap atje në studio. Qysh se Tekste Albanët. shënimet e. Kam një fajl dosje Alba aty. Po të shohim tani. A thona i bëjmë Mos e lë. Nuk du me e lënë, ama shumë vështirë për disa gjëra. Mos e lë. Ashtu e kishin Mos e çfarë lese. mirë, o, e kishin atë filli mësuesi çash, ajo filli. Edhe mundësi të vinë vetë. Tani kam hap edhe një projekt tjetër, kështu stilit afro. Unë e dy. Me këtë, si që është, me Nido, me një? Të Shqipërisë Nido e. Taj, një stil afro, ama e bëra 2-3 ditë para se me hyrë këtu. Po si kam hedh akoma tamam si duhet zëra, Me u dal nga këtu i hedh. Alba. Me kënga? Me kënga? Po ma kishte bojë Po bën kënga? Shumë nice. Po një e kam bërë. Nice. Tani kam bërë edhe një tjetër stil afro, po O, pres dalë Fedo. nga këtu që të jenë zërat për Kina i komentar, sen. që të si dalë. Inshallah ecë mo. E kam me qef, e kam pas me qef që e vogël, po. Okej. Si kam pas mundësit me... A i ke bërë Prishtinë? Prishtinë. A, jo, këtë bëra në Itali, me italianu mora dhe prandaj sikur çaloj pak kjo kënga. Jo, pare, kanë kqyrë që të mas Okej. Ama kështu punimi i zërit, Po ma herët kanë si kqyrë mas shpejtësi, rrugës. si frymare, si gjëra, rritje, sidomos te pjesë e shpejta janë origjinal bio. A është... Gjoj. Që shta shtë shqyja, kjo ngër buk? Shqip është. Po më duket e kanë bërë paketa Shumë korrekt. Apo? Nice. Am gjë Ritmi ka shumë korrekt. Edhe ka zgjedh flow të vështirë. Bjeshkët e rrotull E kam dëgjuar, flow është i vështirë. A single? Femër është shumë i vështirë. Alba. Ka shumë fjalë. Ja, A single vet? Nice. Për një javë shkoj Qeshu, qeshu, moj malesi 100.000 views. e Pa reklam, hire. pa sponsorizim, pa Ka asgjë. jo. Nice. Se bën meme, në fakt, jo se për kështu, po. Edhe ju është bë fiksuse njerëzve. Ai është Cila është bë? Ajo, Se nuk e di se si do s'po na e vë, ku je? E fundit a. Diçka e tjera. Unë nuk e pas na di që të më. Se mirë. Dëgjom pak. Tekstin gjysë e kam bë vetë, historia e këngës vetë, edhe flow-un ja kam dhënë vetë. Nuk e pas na di. Dhe fillin që doli te... Kam ishte. Violinë. Jo, se Testën ja ballë. theu aty pas. Pa, pas tani. Faleminderit. Po ja, A gjin atë melodin që ka bo ai me fill? Jo. Kujtohet fare. Aq më mirë që bëhen meme. Se di pse që ka bë meme, po aq më mirë që bëhet meme. Ajo është. Memja gjallë. Memja shekullit. Ajo edhe kënga Djalo e këtë vogël u bën historikisht dy. Po pse u bë meme këtë tani s'e kuptoj? Po, ka knu si Rosat, ka knu si Gomari, ka knu si kjo, ka knu si ajo, e ke parasysh. As mërzitë, komente, disi ka marrë për një javë 700 komente. Nipi mrena. Lese të ngrinë dur. Edhe YouTube-in unë e kisha E me mbanon si zero ato. subscribers. Po bëhet me fylla. Ta kesh me zero subscribers, për një javë shkoj 100.000 views, plus 700 komente, ajo e din thash, wow, u çudita me veten time. Me lulen. Unë mollën. Ti thot Çfarë gjën ta ndihmu që ka bë meme. Çfarë gjymi? Jam atje, nuk kushtoj vëmendje tamam, i kam paguaj, kam ndaj projekte, nuk i kushtoj vëmendje fare. Bravo. Ja. Nuk e di çfarë ndodh, besoj se Si jo, është kjo mi? pjesa Po jo, që më kushtoj më shumë pa, vëmendje bëj atyre pak që janë ti. ekzistent, Mos më kujtohet fare, po nuk është. që ta bëjnë më të vështirë hyrjen e konkurrentëve të rinj, se është treg që fiton. Gjithmonë ka qenë e vështirë, domethënë për artistët e ri, po po kur ke edhe i background tjetër, për shembull që ke televizionin, media, është shumë e lehtë pastaj. Gjithmonë. Ma veç e të rindi që të ngecën duart. Po si mund ta kapësh nga këtu këtu? Një dy, shembull. Po eci mirë këtij viti me goditje një dy. Pastaj do të fokusohem vetëm asaj. Po nuk goditi atë vetëm Më vet për për qejf ta bëj kështu vit pas viti. Dalim të treniumin do të çoj. Vazhdojmë. Treniumin e kam shpirt, është alien. Ai që ka po bitin e tim ke praktikë, domethënë, është alien. A është Shqipëria? Tiranë, të rruga Elbasan. Po është alien. E pas kam afër. Është nga Jupiteri. Sa mirë. Nona, merr telefon, mos se vetëm ti më ngacmon, se më nona më prasin gjithë. E, tha nona, i dhe merr. Ose kur është mërzitë, se ne që po kam. Dekada që e njoh. Shumë e mirë, shumë e mirë. Inshallah tani. Kur isha e vogël s'më lenin prindrit më parë, kisha opsionet edhe për këngë edhe për aktrim. S'më lenin mazalla. Pastaj jo po u martova. Ma u bëra. s'është Po, nuk është kompozitor keq italian, Alba? ma. Kompozitor tha italian? David quhet, personi që e kishte studion, edhe studio quhet Meteora, në Milano. Pa kjo ka bë hip hop, se hip hop funksionon me beat. Rap, Hip hop, Hip po. hop, kultura është hip hop. Gjysmën e tekstit vet, flow vet, edhe vete që gjira zrej me qëllim që thash ta bëj si eksperiment, ta provoj, e din si shkon. A gjithë njerëzit kur i kanë dëgju projektet e tjera që i kanë me zërin kështu të ëmbël, thonë shumë më mirë kështu se sa me atë që është kështu më i ashpër.